Në vlerësim të kontributit të tij në sportin e mundjes klasike, ku numëron mbi 10 trofe, si kampion kombëtar dhe kupa republike, kryetari i bashkisë së Shkodrës Bardh Spahia i akordoi titullin Mirnjohje, mundësit Eljaz Guri. Pak ditë më parë ai festoi 75 vjetorin e lindjes dhe Spahia zgjodhi këtë moment për ta uruar dhe njëkohësisht falenderuar për të gjithë kontributin që ka dhënë për Vllazninë dhe ngjyrat kuqezi. Po e filloj edhe me njërim për zemërt për ditëlindjen, edhe i qënë, edhe me shnet e me i gjatë, ashtë knatësi gjithmonë me të pasë mes nesh, edhe mora shkak edhe me rastin e ditëlindjes me marrë këtë iniciativë, e cila synon një farë mënyrë me përcjell mirënjohjen jo vetëm të institucionit bashkisë e temin personal, por besoj edhe tonë qytetarëve të Shkodrës për kontributin e jashtëzakonshëm që keni dhënë në sportin e mundjes për Vllazninë e për Shkodrën, por edhe për Shqipërinë. Kryebashkiaku Spahia theksoi vëmendjen që i ka kushtuar vlerësimit të këtyre personaliteteve si një moment për të dhënë mesazhin e tij tek të rinjtë, që sa më shumë të merren me aktivitete sportive. Është mënyra më e mirë me ju ofru të rive tonë në këto kohë të vështira për hirë të vërtetës si kalojme, ku është shumë kollaj që të rritë mërshkit prej modeli duhun të modeli gabum. Për ne është rëndësishme më fokusu të domosdoshmëria e promovimit vlerave, të vlerat të cilat për cilën njërë zakonisht shumë edhe në përmjet sportit. Sportet individuale Shkodra ka përmisas te për të muaj. A vetë konstrukti Shkodrës, vetë raca këtu, është mu habit. Sportet individuale e në. Po që ko është edhe ngritje peshe? Me asim bilon, me farkolleshe, me tjere tjere. Dhe mu një mirë është kësa në une. Ka kënë ai Gjevalin Quni, kanë kënë herojnë. Eljaz Meti. Janë shumë. Eljaz Guri ka lindur më nëndë shkurt të vitit 1928 dhe në fëmirin e ti, fillimisht është marrë me sportin e atletikës e më pas nga viti 1965, ka filluar stërvitjen me ekipin e të rinjve të Vllaznisë në mundje. Zhvendoset tek ekipi i Partizanit, ku në vitin 1969 fiton kupën e Republikës, po këtë vit në finalet e Spartakiadës së dytë kombëtare, zuri vendin e parë duke merituar medaljen e artë. Në vitin 1970 në garat e kampionatit, kombëtari individual u shpall për herë të parë kampion kombëtar në peshën e tij. Gjatë karrierës së tij numëron 10 trofe dhe 3 medalje. Pas lënies së sportit, Eljaz Guri për një vit pikërisht në vitin 1987 ka drejtuar ekipin e të rinjve të Vllaznisë në mundjen klasike.